Përshëndetje nxënës të dashur. Sot në lëndën gjuhëshqipe do kemi pjesë lecimi. Gjyshja ime Sebasti Qirjazi dhe Andrea i Vogël. Çfarë do të mësoni? Të lexoni rrjedhshëm pjesën. Të analizoni tekstin biografik dhe autobiografik dhe të bëni një shkrim të shkurtër autobiografik. Pasi të lexoni me vëmendje pjesët, do vëni re se gjyshja ime Sebasti Qirjazi është tekst biografik. Teksti është biografik, ku autori shkruan për jetën dhe veprën e një personi tjetër. Ndërsa, pjesa Andrea i Vogël është një tekst autobiografik. Teksti është autobiografik, ku autori shkruan për jetën dhe veprën e tij. Punohet rubrika Kupto tekstin në faqen 226, ku të përgjigjeni pyetjeve. Kush e tregon ngjarjen? Për kë shkruan vajza vogël? Kush është Sevasti Qirjazi? Cilësitë fizike dhe të karakterit të Sevastis? Cilat ishin përpjekjet e dhetarëve shqiptar për përhapjen e gjuhës shqipe? Më pas, punohet rubrika Kupto tekstin në faqen 227. Pasi dëgjuat tekstin Andrea i Vogël, do të tregoni se çfarë të dhënash mësuat për bashkëmoshatarët e tu për mënyrën si e zhvillonin mësimin. Çfarë filmi ju kujtojnë pamjet? Kujt i kushtohet ky film dhe cilët janë aktorët që luajnë në të? Detyrë në shtëpi në Fletore, do keni, kërkoj ju prindërve të tu ose gjyshërve të tregoj një ngjarje që u ka ndodhur atyre. Pastaj, bëj dhe ti një shkrim të shkurtër biografik. Faleminderit për vëmendjen dhe punë të mbarë.